Emisioni Një kafe me lavin mbështetet nga Prishtina Tiket, Aria Petrol, Avin Cafe, Teljaku Dental, Valone. Përshëndetje për shikuesit e radio televizionit Nisë Tani, shikuesit e emisionit Një kafe me lavin. Edhe kjo natë ka me qenë shumë e veçantë, jo vetëm për mu, por edhe për ju. Sepse sonte, në kuadrë të emisionit Një kafe me lavin, 5 dekada për plot 50 vite, të karierës ti, tjetës ti, të veprës ti, punës ti, koncertit ti, ne do t'i kemi sonte shpalosim bashk në kuadrë të emisionit Një kafe me lavin, me njëre pas pak me të madhin Mahmut Feratin. Është kënaqësi që sonte është pjesë e jona, pjesë e emisionit Një kafe me lavin. Një falenderim shumë të madh për këta dy të cilët fakt janë të palëshëm, janë javë për javë bashkë me mu. Lëma Labaku, Taulant Rusi, falenderit që ju kam pjesëtimen të pandarshme, falenderit që çdo javë më japin energji, pozitivitet, po mbi gjitha një atmosferë në shtëpitë e shikuesve bashkë me secilin prej musafirëve. Edhe sonte, bashkë këta dy do të jenë bashkë me Mahmut Feratin gjatë natës, ko pas kohe, këngë të bukura, këngë pa vdekshme të cilat fakt i ka interpretuar me vite të tëra, na ka bo zemrën malë, jemi kraq bashkë me ta. Faleminderit Prishtina Tiket për mundësinë që ma jep unë më udhëtu kudo në përvendet ndryshme të botës. Falteje, unë po udhëtoj kudo. Faleminderit që është pjesë e imja, mundën i dhjur shqiptarë cilët jeni në për diaspor, bashkë me Prishtina Tiketin, me ardhë dhe i vendlindjes juaj sepse mbi gjitha komoditet dhe cilësi e keni. Jam me fatë sepse pavin kafen e kam pjesë të emisionit Një kafe me lavin, aromën e kafës e cila ma sjell tek emisioni Një kafe me lavin. Faleminderit kompania Tafal, faleminderit për bashkëpunimin dhe mundësinë. Zakonisht për toke, kudo që jam në për Kosovë, udhëtoj bashkë me Aria Petrol. Aria Petrol është e vetmja për momentin, por është lider në vend saj përket cilësisë, po edhe saj përket shërbimeve, sepse janë 2 restorane brenda përmend Aria Petrolit. Rrugë Six, por edhe restoranti ditor, po edhe gjatë natës mundet me shërby dikush është patjetër në shërbimin tuaj. Jam me fat sepse unë prime transmetohen, prime travel, besueshmëri, cilësi, rahati, komoditet në gjë hotel, cilin fakt ju vendosim i kalu verën. Valone, Lavinot Gashi, jam pjesë e imja. Faleminderit ekipit radio televizionit Nisë Tani, po vera thuja vish ka fillu është nxehtë, edhe këtë verë unë bashkë me Samër Një kafe me lavin e falenderoj hotelin New Mediterranean, të cilët fakt mikpritja, komoditeti, cilësia, gjithçka është gjithmonë për emisionin Një kafe me lavin. E tani këto momente, unë këtë vedere i thëmë falenderit shumë që ju pata pjesë kësaj nate, se kom ju pas pjesë kësaj nate, se Mahmut Feratit, po i thëmë mirë se erdhe edhe është kënaqësi që jemi sonte bashkë në studion e emisionit Një kafe me lavin. Mahmut, faleminderit. Mirë se gjeta Labi, faleminderit për ftesën, faleminderit televizionit 21 që çdo herë na përkrah neve. Ju lumt juve djemve për këtë muzikë kaq të bukur, kaq të mirë. Ju lumt të gjithëve këto të pranishmeve, faleminderit shumë. Është e bukur, 5 dekada me qenë bashkë me ty.
5 dekada me të ndëgju, unë një farë mënyre jam rritë bashkë me këngët e tuja, jam rritë bashkë me ty, por pjesën artistike jam rritë shumë ma shumë me ty, për shkak se kom qenë bashkë me ty. Kom qenë pjesë e manifestimeve, kom qenë pjesë e koncerteve të shumëta, pjesë e turneve të shumëta, por edhe pjesë e kësaj tavoline ku faktikisht i ndojmë shpesherë të mirat edhe këqia të bashkë. Labi është knatësi kur dikush të përcjell, të donë edhe të dojnë këngën, do me thonë është një knatësi shumë e madhe për këngëtarin, për artistin. 5 dekada të mendoj të fillojsh, të këndojsh edhe të rish prapë i qëndrushëm, nuk është lehtë. Shumë ka sakrifica, po flasë në fillimet kur kanë qenë, na kur kemi këndu, kanë qenë hapat shumë të vështirë, dvim deri të ekrani. Po. Deri të ekrani dvim, ka qenë një hap shumë i vështirë që të afirmohet kënga jonë mirë, po duke i falenderu profesorët e mi, Batir Shohollin, kur se harroj, ishte ai që mori spari herë në revistën burimore folklorike të Glugov që të atëherë që unë bante, ishin vitet 79, 80, 81. Aty ishte hapi i parë që dola në ekran. Me qenë se në Macedoni kom pajinqizu në vitin 72, një kongë ka qenë Peza. Po. Radio Shkupit, po. Në radio aje ka bo një inqizim, s'ko ta që copësës e mojme që e kom këndu 72-shën. E ma ndej në ekran, kom dalë dhe me thonë në Drenasin, tash. Aty paraqiten këngët e para që morën hof. Mori afirmimi jem edhe e nisha vetën. Shumë më fatë në këngë. Ka artista, ka këngëtarë dhe ma të mirë se na. Po deri ti vjen fati, deri ti vjen ai momenti që të merr afirmimin është ko gjefshti. Po të unë ndodhi fati se i preku kënga 2 zërshe, që erdha prej Pollogut, në Glogovt, Zulqe Begi, Bilezik në dorë, mandej u konë 2 lulkuq, ajo kënga satirike. Edhe sot të ja kënohet. Ajo kënohet sot dhe sot për na e këndum një ere bom me Milahimin, mandej e përsëritëm me Shyretën, përsëri bon një njëjtën. Do me thonë, këtu ishin ato hapat e parë të fillimi që fat i matë që me njëherë u afirmu. Ati që ati ishte se ka punon 20 vite se në afirmu. Po, edhe së mund vjen vendin e tukën. Në të hapin. Ta shku është ajo ku është ajo formula që erdhëm aty, unë mendoj ishte një këndim i veçantë që e prunon Kosovë, me ato lullet, me ato zbukurimet, me ato kthesat e mija. Të cilat pak i vequ gjithmonë për ato. I vequ. Edhe sot e kësoj ditë vequ është, dhe me thëmë për... është një karakteri jemi, i kongës që kur këndoj me njerë dhije se kush këndartë. Kjo ishin fillimet, mandej, fillun koncertet, fillun turnet, Radio Prishtina e mojmen si sot, me njerë tha albumin të bëjmë. Dhe më thonë, vitin 82-83 që kom bo albumin e parë, me 11 konga 12, që ishin këtë hitë. Sot dhe kësaj dite, ato kongë këndo. Aty dhe më thonë, ishin hapat e parë që morëm, ishte edhe redaktori i televizionit Prishtinës, po, Medi Bajri. Po. A ishte që na përkrate me Batir Shohollin dhe kështu. Mahmut sa e mirë mësë me haru njerës të parë, mësë me haru fillimin. Dhe më thonë, kjo është ma e bukura, sepse njerës shumica po i harojnë ata cilët fakt, po i përkrajnë edhe mbështesin fillimet e karierës. Në qoftë se e haron të kaluarën, nuk ja din vlerën të tashmë. Sotmit. Edhe unë në qoftë se e bëj atë, atëhere edhe konga eme nuk ka mërcë. Po, jënë ata që më kanë përkra, edhe i përmendi gjdo herë edhe i falenderoj gjdo herë me zemër kështu, se e kanë bo të mirën për neve. Kur ndalësh e me ndonë sëtë, a ka shku mendje që e 50 vjetë kime këndu pa unë alkohol? Jo, vetëm kur shkon me një dhëmë, jo 50 vjetë zdijës vetë, se një japat atë fundin, a me thonë, bëshim bile bisedë me shoqen e me Shyretën, a thot 3000 vjetë kemi kënu, a zdi se shumë sakrifica,
shkona për kufi, mandej hinën okupatorët, këtu ishim nga për salla, mos e këna këto ndroj tekstet, ndroj fjallë, mos preke Shqipërin, mos preke Shqiptarin, i këthejshim ti edhin, ti ke marrë pjesë në koncerte me mu, jo njerë, për shumë herë, sa herë i kemi ndru fjallë e zbon me e thonë se duhet me hek krajli, me thonë, këtë dishka tjetër, malësi, janë me zbut, do me thonë, prej, mirë po, populli ka qenë i veçantë. Edhe pse i kemi ikë, edhe pse i kemi ndru, ata e kanë ditë qka pëthojnë. Dorë trukitjet, matë mëdhaja dhe ma frenetik i kanë qenë. Edhe pse i ke ndru, do me thonë, e kanë ditë, do me thonë e kongës, edhe në kanë... Vesh dështë ta përfëndoj. Kjo përkraje, kjo e arritur, si e përmendet ju 5 dekada, është publiku. Ato e falenderoj nga zemra, ata janë stimulus tonë, që të ecim, veprojmë edhe të mërim këtu. Unë gjithmonë kom thonë, pa ta nuk jemi kërko. Dhe me thonë, asë unë sot nuk isha qenë rrugë këtu, po asë ti nënën tjetër nuk isha qenë kjo Mamuti që e sot, po mësa kishin pas një publik tërë mbëra pa vetës. Mamut, kur e kujton vitet që shkan ecë, edhe sa batica, sa sfida, sa sakrifica, dhe thonë, ajo koha e para luftës Kosovës, të shumë bas luftës, shkollimi, edukimi, jo vetëm i jutë, edukimi në zoncave, që në fakt edhe kalon edhe si profesor, edhe në anën tjetër jep edhe në shkollë të muzikës, një sfidë ndështë edhe për shkollimin, për shkak që vitet më të vështira ti ke qenë edhe mësimdhënës ki jap mësim. O konë edhe një sakrificë, dhe më thonë edhe, këgja e madhe ajo ko? Lapë këtë që i përmende, po filloj prej fillimin. Ti mbash, dhe më thonë, ahengjët, ti mbash koncertet, ti mbash dasmën, ti mbash arsimin, ti mbash diasporën, kretë për një ko, plus kemi qenë në okupim. Nimi herë ku ke qenë, pse ke qenë, ku jeti, qka jeti, a ka ndonë ti, bile më si hina këtu, njonim ka pa vetë në kufi këtu të globët shqisës atë tha, zdja me përdor gjuhën e atyjna jo. Pa problem, ka lidhje, është Macedonë është gjua? Tha, a ka ndonë ti, dhe si ti pevash, ne, ja sam pevash, ta shali, aty po i thomë muzikës artistike jonë, nuk jam muzikë shtu. Po neve, pjeva e ka ti se liqi ovaj, pjeva so bele kape ovan, to je moj brat, tash. Moj brat, tam živju, aha, dobro, tha, hit, kur se haroj, ka hero mire dhe me mugjin, momenti qostit, ma si dolim këto, do me thonë, këto sakrifica, të mdhaja, prej fillimit që kam fillu herë në kam, herë pa autobus, herë me autobus, herë merë njën, në përbo, në përshi, me skamje, prej fshatit ku marrë Prishtinë, se një fsha kërkan, janë ato fillimet. Mirë po, afrimi edhe për mu, për mes, për para ishte zëri. Si edhe në konvikt shkolla me mes me kurse harë, shkollë të muzikës, ku të lejshin ata me kënu me të marrë vesh që kënën popullore folklor për shkollet jekshin. Po në konvikt e Mirza Qetelin, ai edukatori që ishte kryesor, sa bukur këndon, do mbajmë bramje këtu në konvikt. Tu marrë hapa, tu filloj mu, mendoj... Me dasht. Jeshtë mu dasht edhe mu hap. Kretë afërsia që ishin afër konvikt, këtë të më thinë ndarka. Son të vjen të unë, valla, e mu bil ishte kështu qështu, filloj vetja me më hinë uj, hajt, tu rritë dhe qështu fillon ata, hapat mandej, si e kryva shkollën e mesme, atëhere më morën pjesë në drenas që përmenda ma herët, filloj akademia, mirë po, fillimet e pare janë duke falenderu vllaun tim, të ndjerë, Murtezan Ferati, i cili ka qenë një fisharmonikash, nuk dhe i si veç fisharmonikisë më të mirë. Nuk ka pas. Ajde me thonë, ka pas edhe absolut vesh, por edhe fisharmonikës me i ranë gjithdo tonalitet. So në shkoj tash në për ahengje dozma, i zgjedhin vetëm ato tasjerat e bardha, ma letë të. Ajde,
nash bej, nash cis, nash dis, nash gjis, ku dush, a i ka ra njëjtë fisharmonikës. Folklorin e ka dasht, shkollën e ultë muzikës e ka kry në Shkup atje, fisharmonikën e ka kry të një fisharmonika shumë i njoftun në Macedoni, Koço Petrov, ato kanë qenë taftë. Aja aty e ka kry shkollën e ultë. Prej aty mandej e dëke folklorin, ka shku me Augustin Ukën, me këta Hashim Sharën, si fisharmonikash. Mirë po, jetë ati e shkurtër. Vdiqi di, boshën 21 vjeçor, po hapat me te i konfilluar parë, edhe më ka nejtë çdo herë gati. Jo kështu, jo ashtu se ka pop në gjeshmëri, vesh kështu në koment, pa thonë aj, është e akurdu me nësë gëzëshim, me thonë. Deri të të tin, kur të e tash okej, atëherë filleshim me... Mahmut, sot e ki një përkrahje, një mbështetje edhe një dashni shumë të madhe prej Tetovës. Po më interesant fillimet. Ke pas përkrahje, ke pas në mbështetje prej qytetit, ku jetuja je rrit veç? Shife, njeriu që nuk ka përkrahje prej vend lindjes, atëherë nuk është i vlefshëm më dhe për t'i tërkun. Mas pari po nisna prej fshatit tim bukur, ata më kanë dash shumë fshatarë, edhe më dojnë edhe shkoj e krejt, po mos flasë për Tetovën. Çdo herë kam qenë adhurues, çdo herë më kanë përkra. Ku e ndjen atë përkrahje më shumë dikur tiri në Prahengje, Dasma, vend, do të thonë Tetova ku njësë më kalon. Çdo herë s'kom pas kohë, do me thonë me shku në për vende tjera. Mirë po mandej u hap puna, fillum bashkëpunimet me këngëtarë tjerë, dikush adhurus të Kosovë, dikush adhurus në Macedoni, dikush andej këndej dhe fillum të në treve shqiptare me shku në për Darsma, Hengje. I përmende vitet e para, e the vitet e para sa kanë qenë tarta, sa kanë qenë dashme, sa kanë qenë me mund, sa kanë qenë me sakripit, kur e këthem një retro gjatë këtyre 50 viteve, aja ka vlejt? Shife, tash masi është e mbrime kjo ja ka vlejt. Se pa e ditët të vështire nuk e din këtë të mirë. Të mirë, po. Na kemi jek, është shumë reale ajo. Kemi jek se kushtet kanë qenë tilla, ka qenë me skamje, njerëzit janë rritë me bakti, me bujqësi, me këto senë në fshat. Edhe të vishë në Prishtinë ishte mahna e madhe, prej fshatit, prej Katundi që janë, po flasë për fshatin tim, janë edhe fetarë shumë, edhe të vishë një vend këtu, ku këndot, papi, oj, që ato bobe, sa po këndon ti? Që po kënë muzikë shti, jo nuk konë kjo kënë si, a ditë tash ato e meshë, që jenë mësu me tjetër tabor, mi po të të e mësu, ko ka mirë dhe kjo kështu. Në më thonë, ko gjë fështirë ishte në fillim. Shkëshan katone e mërë sa violinë dhe ushtë isha notat. Ose di shka, na i muzikë. Violinën? E ku pas violinën në shkollë. Në thonë, si Taulanti? Taulanti është e vërtit se në shkollë të mesme, e ku përdor për shif instrumenti, o duhet me punu, o s'duhet me punu. Instrumenti një ditë që fse e lenë, nuk i bjen, me një herë i jetojnë në gishtë. Duhet në gjithdo moment, une si fillova me kongën, mo instrumentet, to është mjë si mjanis prej fillimit, i ku më roha violin, po e gjeta ma mirë të konga ishte, se tash osa ndej ose këndej ishte, të unë ishte mbështetja ma e madhe të konga, dhe fillova me kongën, apo po këthejna ato sakrificat. Është mirë edhe nuk i haroj kur. Kur, hiç nuk i haroj. Prej fshatit unë nisha, bora të i këtu, violinën në shpinë, librat kënesë, muzika i ka pas. Do të mi bajt librat për piano, për këto. Jo e lejtë. Do shta dhe vesh mbatja s'ka qenë e mirë. Kushtet e kanë qenë shumë më ndryshe, kanë qenë vështirësit? Mirë, po dashnia ishte, entuziasmi i madh, dësha mësoj, dësha më zorë. Piano, tash fëmijët i kanë këtë piano në shtëpi, instrumentin në shtëpi nuk punojnë. Unë shkojsha në shkollë të muzikës, e lutësha kuririn për parë dhe aman. Shumë me pa vinja gjësoret, punoj. Isha një gjohë para krejtve. Shko të ushtroj pak të zonë, të arrit i shka të presori, që komponu, që s'komponu. Po, e kemi arrit.
kur ki vullnet, kur e donë dishka me shpirë të zemër, ja arrin qëllim. Po në qofë se fillon me hamendje, nuk e di bra, a më shku, s'ka gjo. S'ka kur gjo. Mahmut, a ka pas momente gjatë këtyre 50 viteve që ki këton vetit jam lodhë? Nuk du mu. Të bënë sinqerë. Jo, shumë i sinqerë, për të thomë, në gjitha herë, kur u lodhë, thështë, mo ka me lonë. Jo, ka njerë, shpesh, këndu. Ja, mo nuk shkon, me lonë, krejt, anë e mirë, po si ka një 2-3 ditë, nuk se sej, a ka thyrë di kusha, lajmëruna i kusha, do me thonë, si të pushosh pak me njerë, se jo që kemi lakmu, shife, tash lidhen ato punë, krejt, po të edhin, dhe atër pagesat kanë qenë, po jo... Jo, sa janë sot, po... Po ja, jo, qka po, ape duhet me i falenderu lumi, duhet me i falenderu se na kanë mbajt, ata na kanë mbajt, me ata kemi bon këto që i kemi sot, për jetën e fëmijëve e krejt, po mbi gjitha kemi jetu mirë, jo këtë, po me heka po. Shkon një turne, rritë 2-3 muj, fëmijët rri pa babë, shoqa pa burin, 2-3 muaj nuk ka bash let. Se ishte vetëm një himje shkon, qashtu ishte një himje dhe një dalë. Këthe ishte dhe mosën shkon. 2-3 muaj rishim atje, si në gurbet. Kur vishim shpi, fëmija kërkojnë në për festimet e ndryshme, shumë ditëlindje kanë ndodhur që s'jom konë të S'ke qenë, po. Shumë viti ri që është mbajt, s'jom konë afër fëmijëve. Jo afër, po që e moj men. Tash po të trebi kështu shumë rrë. 20 vite si shakonë. 20 vite një periud që ndodhë, me fëmijët hiq vitëri. Këtë jashtë. Shko me labin, shko me shëretën, shko me shaqën, shko me këngëtarë, të jetë viti ri jashtë, mas shumë ti ka ndodhë. Unë e di dhe më tonë, se shpesh herë dhe më tonë kemi qenë edhe du të kërkoj një falje atyne edhe fëmijëve që shumë herë e kanë pasat mungesën e prindve edhe shoqa. Po mirë, kur kom pas këtë lidhë, jam mundu që ta arrijat mungesën që e kanë pas, po, kështu jetë e këngëtarit. Mahmut, duhet me pas një mbështetje shumë të madhe prej familjes për me mbri ata që dënë. Përshka që pëse pate mbështetjen, pëse pate për krajën e tyme, është e kotë, më doket. Shumë është e vërtet. Do të thotë pa për krajën e shoqës, së dhe mos shoqës, se ajo është nërsim, po ka qenë edhe mbështetësja e madhe, edhe në muzikë kritik, po edhe në tekste. E shqipësha e kom pyjtë gjderë, këtë tekstit duket, kur ka thonë i mirë, i këtë, edhe gjderë e ka qëllu. Po. Edhe në melodi. Të shë jo ti ko merë vesh muzikun, o të ke po më vretë, mëse këndo se kështu anë, bje po e ka qëllu. Mande edhe mbështetja e fëmijëve. E Argjentës, edhe ajo në muzikante të jetë shumë që ka marrë pjesë në për festivale, e një muzikën, për edhe djali e një graniti, pa mbështetjen e familjes së ngusht, vështirë është me esë për para. Kur ata i ki besnik në veprat tua dhe ndihmojnë, di që i ki hapin para. Mahmut, e di që shumë koncerte, shumë koncerte për një vend tjetër. Cili është koncerte që të kalon pa fjallë? Për të mira, për të keqë. Për të mirë, se për të keqë po du mi kujtu së ditë të këqia. Për të keqë e di se shpesh në ka orë mundru në autobus, kemi fletë gjatë natën, në autobus mundru me hinë koncert, pa gjumë 3 ditë dilë që ajo në ka ndodhë. Në Gjermani shpesh. Në Gjermani rrugë të larkëta, shko prej këti koncertin në tjetërin, se kur shko që mi mashin për shemë nga 50 koncert. Koncertin që do të mbaja men, dhe që ka pas i honë shumë të madhe, ka qenë koncerti që është mbajnë në Düsseldorf, kur edhe Anton Qeta ishte aty, pejtimin e gjënë, aty nuk di ajo salë edhe, jo që ka qenë mbushur, për edhe jashtë salës, ka qenë stërmbushur me njërës. Atë koncert se harroj, edhe në Turqi që kemi pas në Istanbul, e kemi majtë njëjtin koncert, humanitare kanë qenë krejt, bila atje kemi qenë me shoqërinë e Bayramcurit, Prishtinës, por krejt kjo elita e këngëtarëve kemi marrë pjesë.
gjatë gjithë kësaj kohë bashk, në udhëtim në më thonë me shumicën e këngëtarëve, po shumë interesante Mahmud se sot nuk është e njëjta, sot nuk ka razi njëri me tjetrin, ju s'keni pas një xhelozi sa e diu në njëri me tjetrin. Ju keni funksionu shumë mirë njëri me tjetrin. Qofse i përmendim tash ato koncertet e mahershme, ato ka qenë koncerte ndjeshmërie, koncerte dhimbjesh, koncerte, do me thonë, diaspora, unë më shumë shpesh në koncerte kom pa gjysën e publikut duke qarë, duke përjetu kongën, si kemi këndu kongë që i takonin asaj kohë, që shkun publik shqiptar gjysa u largun prej dhunës, që kanë dashtë. Po ato ishin koncerte emocionësh, ishin koncerte që ishte euforia në shqiptari, edhe konga patriotike ishte entuziazm, ishte gjallëri për popullin shqiptar, për gjithësi. Do me thonë, ishte konga që unë dëgjante, ishte mesazhi e përcjellni çdo sen. E s'kishit kohë për xhelozin janë, për tjetër se kishit të ndihmojmë njëri tjetrin, të afrohemi njëri tjetrit dhe kemi qenë tamam shumë të afërt. Xhelozi, unë tash po vlas atë tash për tash na s'kemi. Që ajo elitë që jemi, s'kemi pse të kemi se secili e ka kongën e vet, karakterin e vet, nafakën e vet. Kjo është edhe kjo punë shkon me se lidhen shumë faktorë tash. Tash ka ardhur një ndrim këtë tjetër, s'po merret parasysh shumë mesazhi që ka përdo me thonë, ose via melodiket merret parasysh, po mas shumë të po merret parasysh pamja, vizuele, kjo që ajo, muzika ma shumë zhurë, muni, sa ma e furt. BMW-ja, për dhëtë. BMW, Mercedes, po. E di shpesh ma kanë bëhë Mahmud, këndo me një kongë 8.000 kubik, thësha shka po thotë, e di shpesh ma kanë... Po këthena do me thonë, tash ka shumë... Shkon koncert, për nuk është ma e ndjeshmëri, po folklori tash e ka marrë një hofë, po, e dojnë. Që në të qanë, gjithmonë e ka ndashtë. Unë po flasë dhe me tonë edhe e kom thonë shpesherit e emisioni Një Kafe me Labin. Ne kemi ditë me shku në diskotekë të natën në gatë me pas hip-hop, po shumicën e diasporës i ndishet dhe me tonë kur delëshin për diskotekës, folklor kishin e për makinat të nëve. Ullëshin një qështë që të pnu, kom preja një shpati, o ti në shobasit, e kur ti par, o ruzat e në fyte. Shembull atë e mora këtë. Kur ti par, o ruzat e në fyte, credo prej menet, o roja më habite. Dibej kemi të gjuhë, ose Isa Boletini, kërëshin kongë të di, mërshin... Mahmud, cila është konga që e ma në mend se sa herë që është këndu, i ke pa njerës të këndu edhe të kajtë bashkë me ty? Unë e kam shumë kongë Gurbetit, kur se haroj kongën nga Mërgimi. Ajo është konga që djali shkon në diaspor, nana i ka ndru jetë në vendlindje, por familja nuk i ka të regu. E ata shaj pre diasporës këthejet, edhe kur hinë shpitash, kur e shef fotografin, në vjerën, thot, nana ku është? Te katere merë vesh, edhe në Gurbet, tash kur e kom nisë këtë kongë, nga Mërgimi, kur u ktheva, ajto kënë, e di do me thonë, si e kom këndu, me njerë i kom po lote njëzve, lote publikut, do shta ka qenë shumë e dhimshme konga, po realiteti kështu ka qenë. Pse, so këthi prej Gurbeti, mos përzit e djali atje, mu pa ki ka qenë 10 vite, 15 vite, e tash e ka ndje atë dhembjet madhe kër e ka po nonën në ati që nona ka ndru jetë. Kër e ka po nonën në fotografi? Në fotografi dhe thujnë nona ka ndru jetë këtu. Veta ma e dinë si ka qenë. Kjo ka qenë motivi që e ka bo Fatmir Muja tekstin, po aji ka qenë që ka ndodhë.
është ngjarje e vërtetë. Mahmut, unë e di që nata është e gjatë bashkë me ty, sepse pjesën e dytë të emisionit Një Kafe me Labin, ne jo vetëm që do të këndojmë, po edhe në anën tjetër është koncertja i cili vjen, edhe puna për kushtimi, dashnia, gjithë shkapi mrenda për mrenda ati koncertit që në fakt për shikuesit e emisionit Një Kafe me Labin, unë thëmë, kanë kalu disa javë që ne kemi përcjell, por nuk e kemi transmitu se kom dash me të pas musafir, kom dash me të qenë ballë për ballë me ty, me shpalos komplet, me të kushtu një emision komplet i plot ty, për shkak se e meriton, jemi rritë zbashku me ty, kemi qenë zbashku shumë vite bashkë me ty në për manifestime, në për koncerte, shpesh në ke qenë pjesë e imja e pa ndashme, nuk të kom dalë nga të tjerë, për shkak që kom pas një dashni dhe kom pas një respekt. Kështu që nata është komplet e jotja, na kena me shku me marketing tash këto momente, me njerë pas shputjes marketingut, ne kena me këthy pjesën e dytë, kemi shumë qka për diskutu edhe rreth koncertit, kemi me pa atmosferën e koncertit, është shyretja, është shaqiri, është Arifi, është drejtori i ansamblit, është drejtori i shtëpisë kulturës, është Mazdomizini, janë gjithë ata faktikisht të cilët fakt kanë qenë pjesë e këtij rrugtimi tënd, këtij koncertit tënd jubilar, edhe flasim edhe për koncertin, pastaj do të thonë pjesën e dytë të emisionit. Më të falenderoj për gjitha këto, edhe për përkrajen tonë, për rrugtimin tim, çdo herë që qenë afër nesh, afër me mos flas të falenderoj nga zemra, por gjithë artistët i ke përkra deri në maksimumin më të madh. Të lumë për punën, të lumë për veprën, inshallah Zoti t'jep shëndetin, edhe kështu vazhdosh gjithmonë. Unë thëmë gjithmonë, e mira është për bashkët, unë pa ju pa mu, nuk e kishë... Kje pozitivitet edhe të shoqëria, po kje pozitivitet edhe të shikueshmëri, kjo është kënaqësia më e madhe për një udhëhecë program. Dhe pakës ma heret, edhe unë jam si jo, kur dënë publiku, atëre, e ka pathon një fjallë blera. Kur nuk dënë këshia zënës familja jote. E që do me thonë, Mahmuti vjen të ju, ka me këndu me juve. Ka me këndu me juve. Vetëm mu fati mam ka qëllu se këshia po më dojtë. Në gjithë se po më presë. Po, edhe këshia, edhe shpia, edhe krejt komplet. Kjo është e bukura. Kështu që, Mahmut, bënu gati bashkë me Lumin dhe me Taulanti, kime këndu, unë për i drejtona këtë kamerë këtu dhe sa të bëtë Mahmuti bashkë me Taulanti dhe Lumin për nga këndu, unë për i thomë shikuesve faleminderit të cilët fakt janë pjesë e kësaj nate dveçantë të emisionit Një Kafe me Labin, faleminderit edhe njëre Prishtina Tiketit, faleminderit Pavini Kafes, Aria Petrollit, Telaku Dental që unë busqeshi për mrekulli falë ti, por duke mos e haruar asnjë minutë Prime Travel edhe Valonën. Kështu që marketing, me njëherë pas marketingut kthehemi me pjesën tjetër, po marketingu vjen normal me njëherë pas kongës Mahmut Feratit bashkë me Lumin dhe me Taulantin. Ti ke ardhur njetën time, si kur s'tina më e bukur, më ke thënë se zemrën tënde, vetëm unë e bëj të lumtur, nëse ty s'të kujtohet, unë e mbaj mend, si kur sot, kur pranë me qaje me lo, nëse ty unë e mbaj mend si kur sot, kur pranë me qaje me lo. Nuk e di pse ke ndryshuar, sot nuk je siç ishe dje, ti nuk je ajo që unë të kam njohur, nuk
shko, nuk prish punë, jeta që nga rrugë vështirë, ka patri shumë errësirë, jam tu mirë. O shko, nuk prish punë, dashuria ishe verbër, ndoshta kam fat një herë tjetër, udha e marr. O shko, nuk prish punë, jeta që ka rrugë vështirë, ka patri shumë errësirë, o le thuaj se ke dasht zemrën me madhin, thuaj se ke pas lotëreshën sy, njësoj është për zemrën që nuk ka mëshirë, si me thonë të dua e si jam tu mirë. Ndoshta mund të thuar se fajtore isha, se fajtore isha. Është në Zot i madh që i ditë gjitha, që i ditë gjitha. Thuaj se në zemër nuk më ke pas, thuaj se në jetë nuk më ke dar, thuaj ato fjalë që kur s'mi ke thonë, thuaj se gjithmonë ke mendu me mlan, thuaj se në zemër nuk më ke pas, thuaj se në jetë nuk më ke dar, thuaj ato fjalë që kur s'mi ke thonë, thuaj se gjithmonë ke mendu me mlan. Mamot Lum Tauland, faleminderit shumë për energjinë që ma jepet edhe këto momente, edhe kur asni mos thuj, domethënë që s'kam dashur as m'ke dashur. Ju kena dashur gjithmonë, shikoj, ju kena dashur gjithmonë, vazhdojmë ju dash. Faleminderit edhe një herë gjithë juve që cilët reklamoni produktin, biznesin. Jemi në këtë pjesë dytë e fillum, domethënë me këngë. Emre Mamot, thuaj që një herë s'më ke dashur, m'ke dashur, t'kam dashur, s'ka dashur. Kështu je. Më e mira është domethënë. Gjema faleminderit shumë për atmosferën, për përcjelljen, ishte knatësi. Thuaj se në zemër ku nuk më ke pa, thuaj se në jetë ku nuk më ke dash, thuaj ato fjalë. Edhe njëre, për herë dytë po i përsëri domethënë Mahmuti gjitha këto fjalë. Mahmut, a ka ndonë ndonjëherë mi thonë dikujt as t'kam dash, s'du? Në jetë? Mu jo. Jo. Vështirë vjen me i thonë dikujt, ndoshta përdori veprime këtë tjera, ndryshe. Me largu prej vetë. Me largu prej vetë, ama fjala s'kam dashur ajo me ulta që më thonë kur bjen të në thënë kur shtetesh për muri, s'ki qka dhe me... Po, edhe atëherë është mirë me gjithë fjales të kam dashur, është pak... Ama në tekstet këngëve, Mahmut, këgja ka... Aty rini nuk i shkoj, nuk i matin njës, nuk i matin vërë fjallë, rini pak ma të letë i vjetë. Në tekst, këgja... Shumë, pa qenë ajo
nuk dele Ngu sa kesh që kohën. Nga smuse, ha? Nga smuse, po. Këgja nga smuse, unë e maj mendë, me të shumë tekste, po e marrë shamull që edhe sot e kësaj ditë, ndështë interpretohen, këndohen, edhe ashtë ma tepër, jënë pjesë pandashme tonat me shuretin bashkë. Sidomos me njëni tjetër, o i keqë i shtremt. Ato janë kongë dialogiale, kongë dialogut që mas shumë ti e do në publiku. Edhe na i kemi pas ato kongë me, edhim, her njoni, her tjetëri të sho, her tjetëri të lavdu, her tjetëri këtë, her qatë. Në me thonë, të publiku shumë e dashtur ajo. Po, ajo ka qenë, po thamë, një dyshë e mrekullueshme keni qenë, sidomos diaspora ka qenë bashkë me juve një periull, këtë qatë? Jo atë, po jonë ala në dojnë në përkrahin, çdo herë në thirin diku në për koncerte, në për ahengjet ndryshme, por edhe dasma. Në dasma, kur shkëshim ma shumë, ishte dasma u këthen dhe gati si koncert. Tu i po dialogit me zveti, her njoni të shojt, her tjetër, ose her tjetër. U bo dhe trend kohët e fundit, dhe më thonë që mu do qikat një në nonë, gratë një në burat një në nonë, ajo rryma, po, dhe kjo ka qenë edhe për para kështë, që në tekstet e kamë, për shamull, qikat mu këthy me shuretin, nungësët për e marrë, burat një këthy ka jo. Oshtë e vërtet në bas tekstit. Këtë janë për 7 tekstit që shme e këndu, po asaj punë dhe të beton falemderit që publiku e ka përkra, edhe e ka dasht, edhe në ka stimulu që kemi punu kongë, s'di as vetë sa dojeti kemi. Po ndalim, dhe isa po flasim këtë pjesë dyti dhe jemi këtu bashkë me ty, po ndalim të 50 vjetori. Kohët e fundit është bërë trend, me pas koncert, së cili me pas koncert dvetjen. E mbrive 50 vjetorin, e realizove koncertin. Ishtë vështirë për me realizu një koncert? Jo vështirë, po veç kur më shkon menja, të realitetin, menja kur më shkon ma vështirë, nuk di si se shumë punë, shumë veprime, shumë sene delshin pa i paramendohiq. Ati si ke mendu, hajtë, shkojë në imbëj kongë, shkojë të ansambli, ju shtroj që ati dalë koncert, Derit më rish atje peripeti. Dolen sa që për mu, unë për veti po flasë, ka qenë i jashtëzakonisht një punë shumë e madhe, një punë që e ka mendu para 5-6 mujve, po kështu punë intenzive, do më thonë ka qenë 2 muj ditë, shko në ushtrime, meri partiturat, se pa partitura se fillojnë ansambli. Ansambli janë me lezim të notave. Ato që mi kanë kry partiturat, i falenderoj nga zemra, Zotë i shpërblet duke fillu nga Balton Beqiri, që shprehi me njerë tha, unë jam i gatshëm prof, ndihmoj. Ylber Aslani, mi bërë 2 këngë, 3 i ka bon Baltoni dhe 4 i ka bon Agron Sylla. Edhe ajo është pjesëmarrës në shohët, si gitarist, mendoj si instrumentist në shohët, i cili pa hezitim nga përkra. 4 këngë i ka kry, do me thonë, partiturat. Si u prunë partiturat, ka të herë filloj ansambli. Te ansambli ishte spori, marim mbështetjen prej drejtorit. A me punu, a mos me punu. Mirë po edhe drejtori jetë mirë e gjepi, ishte aj përkrasi matë që koncertin e jubilartë Mahmut Feratit të të mbështesim, deri sa të këtë mundësi, na jemi aty, ajo më ka dhonë pak shtytje, edhe ajo që ishte madhështia që ma bon shtytjen e koncertit, për me mbajt, ishte komuna e Tetovës. Duke falenderu kryetarin Bilal Kasami, cili ishte mbështetës, por atë shtytjen më të madhe e bëri Zavendës e kryetari, Albi Qamili, i cili vendosi që koncerti Mahmut Feratit mbahet në Tetovë. Si erdhi, një takim i rastit ka qenë, kështu nga zemra, kom pas qef të mbaj Prishtinë drejtën me tregu se mas shumë të jeta ime ka kalu në Prishtinë. Shkollën e mesme këtu, fakultetin, mandej martesa këtu, fëmijët, edhe këtu jom tash. Puna, gjitha. Gjithë shka,
gjithë shka në Kosovë. Kosova është gjithë shka për ne. Kosova se haron. Mendoj, Kosova për popullin shqiptar është, që është me e thonë një fjallë kështu, për popullin shqiptar është shtylla kryesore. Kosova, për gjithësi për shqiptarin. Kosova është ajo që na i kemi borç. Krej shqiptaria, dhe të thush pse. Në Kosovë kemi kry shkollimin, unë më flasë për vete, Kosova na udhëzoi për të mirën e popullit, na shtinin patriotizëm, se diku me nuhatje patriotike, nuk është ai patriotizëm, po Kosova është ajo shtylla kryesore për gjithë shka. Edhe për atë, po flasë se me Kosovën, edhe të isha Mahmut Ferhat dhe e maj koncertin, këtu së masim. Po, Albi Qamili Zavenc, kryetarim një takim, tash valla jem të e maj një koncert timin tash jubilar, që du të festoj 50 vjetorin e karierës sime. Kështu ka ndajtë edhe tha, Mahmut Ferhat i tha, ku përdo me e majtë? Të është Prishtinë, asësi. Ti e të tovarë, ti takon të tovë, unë jam të tovarë, thash, për jam i kesh shqiptarë, thash. A e majnë në Prishtinë, a e majnë të tovë, a e majnë të njëjton, jo, tha. Kur dojnë vendlindja, majë aty ku dojnë. Si dojmë na, dojnë edhe ata gjithë tjirë. Edhe këtu ndodhi ajo madhështia, ajo bukuri që përkrohi Albi e përcollit i kryetare dhe mbështetë. I përmendet dhe i pakpare ansamblin, partitura, gjithë shkapin që i ke. I ketë ashtë krejt ata. Ti mund është komplet ata tash mi bardh këtu më arë në Prishtinë dhe me bu koncertin. Jo, tash e kemi shumë ma letë. Tash shumë ma letë. Tash e mojnë në Prishtinë, e mojnë në Tiranë, e mojnë kudo. Mos të haroj edhe Gentin. Genti ishte bukuria e ansamblin. Erdhë me qifteli, me atë dëshirën më të madhe, tha. Ku janë, tha, ikonat, mu më ke aty, tha. E ti mërë një përkroje shumë e madhe, edhe pa hezitim, dhe me thonë, pa amendi veç ka thonë, mu më ke aty. Edhe e ka zbukuru koncertin për cilët. Kështu që fillun aty ishin ato. E masi i kemi gati, lobi jemi të gati. Po, jemi të gati. Veç të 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 komuna Prishtinës, po, në kemi. Po, definitiv. Mahmut, para se me shku të tova, para se me e pa koncertin, gjitha ta meq që ki pas, gjitha ta shok, gjitha ta njerëz, gjitha ta interesimi malë, pse bu në stadion? Tash du të dalë... Kanë meq shumë njerëz dhe me thonë jashtë që s'kanë pas mundësi me du mi dalë hakut edhe Zavenc kryetarit, i cili të tha, Mahmut, do të kemi problem, tha, me njerëz, e majmë jashtë. Unë thash, bashkë koncerti jubilar, të ishte koncerti jem 50 vjetori, mos për e qonë zotja ditë shqip, ma më prish ketat, edhe ka shkëj ke menjë, se kjo ka qenë par 2-3 mujve, e planifikume. Aty ishte ajo që nuk vendosa, po dilema, dhe thash dhe e majmë në salë. Tha unë dalë akështë, se valla këtu, po qka do me thonë, të gjitha i publik, të gjitha të përkrasit e mi, që ishin dhe kanë shku, ata i duhet dhe ma shumë, se kanë fotografu, s'kanë mujtë me him brenda, po e kanë bo fotografin, Mahmut ishin koncert, por s'mujtë me him brenda. I falenderoj shumë nga zemra dhe u a kërkoj halallokun, se kanë jek, e di që kanë pas sakrifit, se kanë prit 4-5 orë aty, për me hinë koncert dhe s'kanë mujtë me hinë. I falenderoj nga zemra, Zoti ishtë për bleft ata. Unë për ata thash, ndoshta është dashur me majtë në stadion edhe e kish pas vend për gjithë. Po ndoshta edhe më bëhe madhe se tu e marr parasysh sa vite, unë për të 50 vite karrierës dhe gjithaj njerëz, gjithë ata 50 vite neve në vandu si 5000 vite, s'dikas vetë ku t'janë njëzit. Mamot, kena me shiku bashk koncertin, po një koncert dhe me tonë ki mu mundu, mi ndëgju edhe deklaratat për shtypit e atëmve, e pastaj dhe me tonë vim prap të një kafe mblabin edhe flasim, kështu që po ndjekim bashk.
Sonte gjendemi në Tetovë në koncertin jubilar të mikut, kolegut dhe vllavt tim Mahmut Feratit. Me Mahmutin njihemi nga vitet 80-ta dhe kemi fillu bashkëpunimet me Mahmutin, Milaj Mezinin, Baki Bakiun dhe Abdullah Abdullovin në përdasma, festa, koncerte e mbrëmje. Më vonë, me Mahmutin kemi bërë disa duete shumë të suksesshme me tema të ndryshme, tema epike, tema dashnie, parodi, tema gurbeti e tjerë dhe i kemi lënë disa këngë që jetojnë me vite e vite dhe janë mirëprit nga publiku. Sonte Mahmuti ka një fest madhe, një përmbledhje të asaj karriere 50 vjeçare, sonte e përmbledh me një koncert jubilar, ku sonte performojnë edhe mysafir tjerë, Shëret e Beluli, Elita 5, Milaj Mezini dhe unë. Shpresoj që sonte tjetë një mbrëmje e këndshme, një freski muzikore, sepse nuk e di që në Tetovë ka pas këto vitet e fundit një koncert të tillë dhe është një vlerë në vete sonte ky koncert me këta artist dhe një interesim i jashtëzakonshëm i publikut. Sa po shoh nuk ka vende sa është interesimi. Kjo tregon që duhet më shpesh të organizohen koncertet e tilla që publikut t'i ofrohen vlera dhe t'i ofrohen këngë të mirëfillta. Mahmutit i urojmë shumë vite karrierë, edhe shumë krijime të reja, ju shtofshin sukseset e krijimtaria, edhe uroj që të kemi edhe në të ardhmen këngë e duete të suksesshme, siç kemi pas deri me tani. I përshëndes të gjithë shikuesit e Një Kafe me Labin dhe ju dëshiroj një vikend të bukur. Faleminderit. Jemi në koncertin jubilar të kolegu tim të nderuar zotëri Mahmut Ferati. Me Mahmutin, siç e dinë gjithë publiku, kemi bashkëpunim të gjatë, me vite. Kemi sjell këngë që besoj që ju ka pëlqy publikut, repertuari jonë, duetet tona. Kemi sjell gjana të mira që sigurisht kanë me mbet gjatë në kulturën shqiptare. Mahmuti si koleg, se artisti nëse nuk plotësohet edhe me tjerë faktor, është e mangët nëse e ka vetëm zonin. Mahmuti, përveç si këngëtar i mirë që është, që kënon mirë bylbyl, Mahmuti është edhe koleg i mirë, është i respektueshëm, është korrekt. Të gjitha ato që duhet mi pas një artist, Mahmuti i ka. Këtë rast nuk po e zgjas shumë, veç Mahmuti t'i dëshiroj spari shëndet, mandej na sjell këngë të mira qysh jemi mësuar gjithmonë. Mahmut, urime 50 vjetori, pat shëndetin e gjitha të mira, ty dhe familjes tonë i dëshiroj. Për mua si kolegi Mahmutit
rreth një dekadë e gjysmë pa ndërprerje që kemi kënduar, është kënaqësi që sonte të jem në eventin e tij në 50 vjetorin e karrierës së tij. Po themi 50 vjetë, se Mamuti qysh si fëmijë kanë këtu, janë edhe më shumë se 50 vjetë, por kjo fillon me fillimin e skenës, e pasuron shumë këtë program të bukur. Në të vërtet, Tetovës, ndoshta po përsëritem, i ka munguar një event i tillë. Moti nuk ka pas koncert kaq të mirë, koncert live, si thëmë ne, gjallë, aty për aty, krejt, edhe ansambli shtetëror i Maqedonisë së Veriut ka bënë një punë të mrekullueshme gjatë këtyre ditëve sa ishim në ushtrime, jashtëzakonisht mu po më duket se do del diçka shumë e mirë. Mamutit si koleg i dëshiroj shumë shëndet dhe suksese, ai po ndahet vetëm nga puna, po pensionohet nga puna për ndryshe, as se si nga kënga, sepse kënga është shpirt, është jetë, është frymë. Ajo nuk ka të ndalën kurrën e kurrës deri në frymën e fundit. Kemi pas shumë bashkëpunime me Mamutin, shumë këngë para luftës dhe pas luftës, me disa pauza që unë kam pas për çështje shëndetësore, kryesore, kemi kënduar shumë, ne jo vetëm që kemi kënduar, por kemi përfaqësuar, do të thash, vetëm 2 vetë. Jo më shumë, ansamblet e përfaqësojnë Kosovën, një ansambl kur janë 4-50 vetë, ne vetëm 2 vetë. Aty është edhe përgjegjësi shumë e madhe, me Batir Shehollën, me Institutin Albanologjike, me gjitha të tjerë, gjitha festivalet janë do tepër të kënaqur. Gjithmonë e kemi rujt këngën borimore, edhe ishim ndër të parët solistat që në Kosovë e sjellën këngën 2 zërëshe, që Kosovës ky stil i këndimit i kishte munguar, vërtet. Ne ishim të parët, sepse na lidhi neve, ne jemi 2 të sharrit, por unë ka qanikur të këngë nga Tetova dhe bëm një kombinim shumë të mirë. Shumë suksese Mahmutit, e dhash Zotit mos daj kur nga kënga, sepse po len një pasuri shumë të madhe në fesarin tonë të folklorit burimor. Mahmuti është gjeni lirisht uja ndër folkloristat më të mirë, nuk po e thonë vetëm une, e kanë thonë edhe rapsodët tjerë me namë, si që kanë qenë ata më të vjetrit, mos t'i ceki me radhë. Shumë suksese dhe shëndet kolegotim Mahmut Feratit. Unë jam Kadris Temjani nga fshati i Odër, bashkëvendasi Mahmut Feratit. Me Mahmutin pra, unë çdo herë kam dëgjuar prej vogël e deri më tash. Gjithashtu e kemi edhe një këngë bashkë, një këngë për Gurbetin, e cila ka dalë shumë mirë. Dhe ky koncert është një koncert i madh, pra shifet edhe njerëzit nuk i nxjerrin edhe salla, atë që janë të interesuar. Dhe mbi të gjitha unë e kam idol dhe besoj se sonte do kalojmë sa më bukur, sa më mirë. Unë Mahmutit i dëshiroj shëndet e gjitha të mirat, pasi është një këngëtar i madh që dëgjon gjithë bota, gjithë shqiptarët, gjitha trevat ku janë, mbi të gjitha ju uroj shëndet e të mira. Falenderit ju emisioni Labi. Një kafe me Labin, ashtu ishte. Falenderit. Atëre falenderit që erdhët nga Kosova një kafe me Labin për ta respektu këtë 50 vjetorin e jubileun e Mahmut Feratit. Unë si drejtor i ri e kam për detyrë këta artistë të cilët kanë qenë udhërëfyes të mi, sepse unë vetë jam këngëtar, kam qenë këngëtar, kam karrierë 33 vite në skenë, pikërisht në këtë pallat kulturës, që unë jam rrit me këngët e Mahmutit dhe ishte e udhës që të bëhet një koncert i tillë. Ju e keni pa sigurisht edhe për jashtë edhe brenda, është shumë njerëz kanë që me qenë se u dështë të bëhet sot në qendër të Tetovës, por ishte shumë koha e shkurt dhe nuk na premton të koha, edhe kështu që e pamë që do bjerë shi dhe nuk mundëm ta realizojmë. Sidoqoftë, ne jemi zemërgjër edhe këtu, ku e kemi këtë sallën e ngushtë, por besoj që do kalojmë shumë mirë. Edhe njerë shumë faleminderit që përkrani artistat të cilët kanë dhënë kontribut 50 vjet, 20 vjet, duhet gjithmonë të kujtohen këta artistë të cilët japën atë që e kanë zemër për një këngë me vlerë artistike. Unë pikërisht këto koncerte di bëj sepse ka Tetova thunë kështu, ta bëjsh të ta bëjnë.
sepse unë nesër do më plagem e du dikush të më bëjë një koncert. Pavarësisht sot jem drejtor, nesër mund të jem këngëtar, edhe do më plagem edhe unë një ditë duhet vinë edhe ne t'i mësojmë brezat e ri, të cilët kur do vinë të udhëheqin këtë institucion që unë jam duke e udhëhequr, mendoj që do të shkojnë pas hapave mia që të respektohet çdo njeri I cili ka dhënë kontribut, pavarësisht në qifteli, në sharki, në def, në cilin instrument, po sidoqoftë edhe në kor, edhe si solist në këngëtar I ansamblit shtetëror. Edhe njëherë faleminderit shumë për përkrajen që I jepni Mamutit, ansamblit shtetit të këngëve dhe vallëve popullore të Republikës Maqedonisë së Veriut. Ne si grupi Elita 5 jemi sonte këtu për të nderuar artistin e madh nga treva tona, Mamut Feratin, një artist I cili me vite me radhë ekziston dhe funksionon në skenën shqiptare. Unë e di se sa rënd është për të ekzistuar dhe për të qenë pjesë e estradës mbi 40 e sa vite, po Mamuti me atë specifikën e vetë dhe me këngën e tij, me zërin e tij, ai akoma funksionon dhe krijon. Dhe ne si grupi Elita 5 kishim si nder dhe respekt që sonte me një pjesëmarrjen tonë të thjesht ta zbukurojmë këtë jubilej të Mamutit dhe besoj se sonte do të kalojmë një mbrëmje të mrekullueshme. Se cili të uroj më të mirat të Zotit, të urojnë shëndetin, të komplimentun për energjin, për saksin, për korektsin që e ki pas në gjithmonë, por mbi gjitha që e njeri. Ja bja ta pak e zbukurun, ma te për. Ja, qëre, Unë nuk e zbukurun për shkak që unë edhe unë të nja. Nuk është që të nja. Ma thamë që I dhanë pak, por mbi gjitha, I falemderoj shumë për përkrajen e tyre, që më kanë përkra në koncertin tim madhështor, se këj koncert shumë vështira edhe njerë tonë. Menja vishkon shkon tash e di penin, kom emocione, dhe kështu e lene mo, por përkraja dhe kur dojnë kolegët, di që janë shtë mirë puna. Une me këta kolegët e mi, që më dhanë fjallët ma miradeje, që thanë fjallët ma të bukra për mu, I falenderojnë nga zemra edhe njëherë, edhe inshallah ja u kthefsha une me të mirë, edhe marrë pjesë një bilet e tyre, me qenë se të kolegja e madhe Shërete Beluli kom marrë pjesë, një bileu në saj, por edhe të kolegve tjerë kush do qoftë që thirë, bën ftesë me shpirt e zemër, unë jam I gatshëm. Andaj, du t'i përshëndes nga zemra, ju falenderoj shumë se ma madhështu në koncerti. I dhanë koncertit një shtytje jashtëzakonisht madhe, edhe kur e pon atë kolorit, kësha thonë, apo kur e pon bashkëpunimin e këtyre këngëtarëve që do të kenë këngë me mu, do shtë edhe ajo e ka bërë që tjetë interesimi shumë I madhë. Nuk ka qenë vetëm të këndohen këngë folklorike, por janë përfshi gjitha këngët e Mamutit nga gjitha dekadat, kësha thonë, ose më varet prej periudave kohore si kanë qenë. Atëhere kur kanë fillu ka qenë lirika. Lirika ka qenë, kom këndu, unë jam afirmu me këngë lirike. Lirike, po. Mandej, edhe në koncert e kom përmbajt këte. Fillim kom këndu këngët emocionale, e kom këndu këngën e Hasan Agës. Pse? Kënga e Hasan Agës bën I buj. Edhe sot këndohet. Edhe sot e kësaj dite bën buj. Po I shoh në për mediumet, ndryshme në për ekrane, kush po këndon det pianist këngën e, do më thonë, për atë e fillova se është kënga ime që e kam bon fillim, edhe I shpesh më kanë thonë, po, mandej, vetëm du t'i shprej falenderimet për këta kolegë.
Me këto kongë e fillova, mande ishte në kongë që kam fillu me Milajim Mezinin, e bom atë sofrën, edhe në fund e këndova atë kongën që ka bo bujnë në Drenas që të përmenda Glugovci, Moje Mira Quforake. Për më umojt men, mas shumëti ishte e bashkëpunimi i madhë me kolegun tim, me mikun, me vlohën, edhe une po ja këthej shaqe se ndoshta e kam edhe ma shumë se vlohë, e falenderoj për pjesëmarrje, ku në vitet 80 jemi njoftu në Drenas. I pa thonë Batir Sholli, pa ja kënena, hajde nga kongë qka. A herë nëse na unë njoftu që ati me shaqen e kretë, edhe na e pa të më këndu Zulqebegun. Një tomë, ta shune, shaqja vetëm më ullë një që është kështu në ka për cilë, vetëm e dy fjallë në fund në ka thonë, djema tha që dorën e jo lumët, kaq, son të tha jeni ndarë të unë. Masit përfundon koncerti, ndarë veni se është po kleku fshatit, jo shumë afër. Këtu fillun ata hapat me shaqen, edhe falenderoj për pjesëmarrje, që i këndum 2 këngë që banë buj shumë në publik. Mande ishte me mikën teme, kolegën teme, shumë të respektuar me Shyretën, që kemi bashkëpunime edhe tash fillojmë. Me sheqerin e estradës. Estradës, shumë mire ceke. E përshëndet dhe falenderojnë nga zemra për mbështetjen e koncertit tim, që e këndum me kongën që kemi fillu në fillim. Nese, na kemi fillu e përmenet e maherët, ore i kjesë e shtremë. Ato e kemi këndu. Mirë, po në atë kohë kemi i bo dhe kongën në balkon. Po, në balkon, po. Që u mirë prit i jashtëzakonisht bukur. Por mbi të gjitha që e bërja të bukurin e kësaj dhe ndrimin e kësaj skene, ishte legjenda e rokës shqiptar Elita Perez. Që më ka respektu, që më ka nderu. Tash kisha thonë me Elitën Perezun e njëna shumë herët. Pse them shumë herët? Me Virusin kom bashkëpunime i cili më ka kompozu kongë, mi ka orkestru kongë. Kisha thonë një ndër orkestrusit ma të mëdhaj, një ndër këngët që më ka borë është Virus. Ndoshta edhe ajo ka qenë një shtytje e jemje se kom përnu me një njeri shumë të fort, me një njeri adekuat, që është, kisha thonë, një ndër orkestrusit ma të mëdhaj shqiptarë. Sa prurje ti ka në këtë jetë Viruse? No comment është. Unë Virusin e njopë, kom shku në përdasma folklor. Kom shku ku janë konë 5.000 njerës, se kemi këndu jashtë. Në për ato rimori, këtë kësha thonë, traktorave e këtine. Po, aty o ka qenë bina, e Virusin e kom marë si për cilës me harmonik. Besoni, nuk rejnë, shumë e kom reale, e kështë marë harmonika e kështë mlu Virusi. Unë i thëmë, ku ki një së shohë? I thëmë, dojë së temë bakist. O baki, ko viru? Që pi i beta, që talent. Harmonika këtë du. Harmonika, po, talent. I fëmi e kom pa. Aty e kom vrejt, tamam erdhe e fjalla Virus. Prej zvogli erdhe di. Virus u bo. Edhe Virus. Virus më konë për kongë, për muzikë, Zoti është për bleft, ato se ka thonë atë matë bukur. Unë po flasë për kongë të mija, kretë baladat, kretë kongë ritmike, mere i ndëgjoj. Pre kur janisht me njerë duke që po merë off, po ja di, ja ka qëllu. Për pës kolegëve edhe njerëzve që i pate mrenda për mrenda koncertit, ti jo vetëm këta që këndun, po ke pas edhe mbrapa skenës, ke pas edhe para skenës, ku në faktikisht janë ullë dhe kanë shiju koncertin kolegët tut. Çfarë ndjeni është kur kolegët i ki prezent edhe një farë mënyrë të respektojnë? Unë ndjen e papërshkrueshme, unë ndjen shumë pozitive që këngëtari e ndjen një mbështetje dhe jep përkraje. Këtu harum të përmendim Kadrin. Kadria më përshëndeti, e përshëndes edhe unë dhe e kom bashkëfratar. I uroj suksese, ma të tjeshme, por e përmen e prapa skenës, e remzim ato që nuk e arë se ta në kohën në koncert më ka stimulu. Ta në kohën ka qenë në përkraje time, qofë për veshje, qofë për gjithë shka,
Remzim Atoshin e përmendi, mandej Besarta, Murtezani, Vullneti, janë shkëlqimi, udhëheqje artistik, që më kanë mbështet ata para se me nisë. Ka me shku bukur, ka me qenë bukur, këto janë fjali që këngëtarit i japin vullnet. Që ta mbaj koncertin, po vullnet kanë dhonë valla shpirt, nish po flasë, vetëm ajo madhështia e publiku që e posh, ashtë dhezun, ashtë dashamir që dojnë kongën, ajo ishte mbështetje e madhe, mirë, po të Mamuti ishte stresi. Suj, çdo minut pisha uj, ishte stresi, muna me largu, su largonte, nuk e di pse. Kur i tregove, Çka ishte në pyetje? Kur i tregove bashkëshortës edhe fëmijëve, po më interesant, po e organizoj koncertin në Tëtovë për 50 vjetorit, cila fjalë ke? Kjo një pyetje jashtëzakonishte, e bukur, e mirë, mbi gjitha. Një herë drejtën me thonë, kur e kom përmend, shoqja më ka thonë, o burri jem, po ato të kesh mërë kush ka me të ndihmu se kjo punë nuk është ta, kështu më ka thonë. E kom marrë koxa me droje, e marrë, tash për ju mërë, po na në tonë, po kjo punë është, ko edhe ishe. Por e po shka ho, ta përmeni Rehan Saitin, ka qenë ai koordinuesi kryesor që më ka ndajt ofër, ka qenë në bashkëpunim a me orkestër, a me këta të komunës, a me të pallatit, se dhe pallati më ka thonë për kraje, që mbajt, i kulturës. Do me thonë, shumë njerëz u dashke për këtë punë. Nuk ishte, familja kanë qenë, po ka qenë me droja, do t'ja arrim qëllimit, a kështu. Po ka qenë edhe familja e ngusht, po se pop edhe dhe Andri ka qenë që më ka përkra, ka qenë që më ka ndihmu, më ka thonë shtytje, kretë ka më bo mirë, më ka thonë pozitivitet, se ma shumë ti i prisha njës që më japin, do me thonë, mbështetje për pozitivitet. Po mëre kryet e di me e marrë, po të unë ishte stresi. Stresi po. Po tash stresi kur ti shë kolegët ullën për të shiju koncertin. Çfarë ndjenje? Për shkruma, këtë rëgoma ndjenje? Është ndjenje mirë mi pa kolegë kur të vinë? Kur ti shë kolegë, jo ndjenje mirë, po që atëherë shë atë që përmende ma heret, jo gjelozi. Jo gjelozi. E shë dashamirësin. Unë shumë kolegi kom po që i përshëndes dhe i falenderoj për pjesëmarrje në koncertin tim, por unë do t'jem që aj që edhe unë do të shkojtë. Kime shku, dhe me tonë, të se të kusht festan, dhije që Mamuti... Isholla, bojnë kësi shife për mene ma herët, jo që e kom mbështet koncertin, pse kanë bëhë tjerë. Unë e kom pas vetë kështu, që jap një koncert historik të Mamut Feratit takim, një përmbledhjet kongëve ti, pre kur ka fillu deri fund, po mas vështiri, ediko e kom pas. Hajde. Në përzjedhen e kongëve. Po, atë se zdinjerit... 500 herë i kemi fshi, i kemi fshi... Po se nuk din që ka më zë shumë kongë. Këtë do është ta mundal të është, a i marë men tekstet e këtë kongëve të uja që ki? Ja, i haroj valla. Qa shumë që ki dhe më tonë, a i marë men sa kongë i ke? Po unë e kom përmen shpesh të 500 kongë, po. Të 500 që po? 500 kongë janë, se kom shumë albume. Unë e di si i njëhi kongë, pas të albumeve. Mu imi pa 6-7 albume, tash nuk e di se kom edhe shumë bashkëpunime, kom duete e kretë. Kur thom 500 kongë përfshien gjitha, me duete, me albumet e mija dhe që kom pas e kretë, do më thonë atë jo është, e tash cëllën me zgjedhë la. Jo. Cëllën, po, sa herë, i kom dhonë flet djallit, i kom dhonë flet vajzës, shoqës, ati koordinusit tim, Reone, zgjedi bre shifit cëllën, semi, mëson bre kjo, ja, elon. Në përzgjedi, aji janë somë t'i go, Mahmut, kongë bjeri. Që edhe pa. Këzë shtysha, zdysha më shumë. Mas vështiri ka qenë të kongë. Kur jemi të kongët, edhe faktikisht se cila është kongë e ka ata rolin e vetë, po cila është kongë që edhe së dhe kësaj ditët tim ki emocione dhe të flenë në shpirt. Që thush, që kjo kongë konë e jamja. Bre, la fështirë. Po, edhe këtu fështirë është. Ki e shumë,
me shku të gurbetit dhe jeho konga ime, jeho dridhe malin, me shku të baladat. Isha i mërzitun, qëtë njona therë, me shku të kongë ritmi ka që trandofil, edhe janë tash, është shufshtirë me po gjdo njona e ka atë veçantine vetë, atë karakterin e vetë. Mahmud, gjatë jetës kemi pa shumë sfida në jetë. Sakrificë mund, por edhe ndështë hatër mbetje. Dinë me falë? Unë e po. Fali edhe ato, se na jemi popullacion për vete, do shta jam momental, e prishi, mund bëj gabime, mund dalë për vetës, mirë po shumë shpejt këthejna më ndaj, edhe kërkoj fali, nuk e kam... Kujt i kështë thonë faleminderit në përmjet emisionit Një kafe me labe? Faleminderit i kështë thonë sparit lumit Zot, që ma mundësoj ta kem këtë këndim, që sa vite këndoj, për sëri e kom njëjtën, e falenderoj Zotin, që më ka dhonë këtë mundësi dhe familjen që më kanë mbështet. Mahmud, unë për të falenderoj për zemërsisht për gjithë shkapin që sonë të pata balë për balë, kështu po e thëmë, dhe ishim bashkë me ty, ishim bashkë edhe shikuesit ata cilët pak të kanë dasht edhe vazhdojnë me dasht edhe sot e kësaj dite. Për fund, krejt me përmbyll, unë e di që kemi përmbyll bashkë me kangë, bashkë me lumin edhe me taulantin, po para se të vim deri te kanga, e di që pyetja e shumë shikuesve është. Cila receta që s'nalesh? Vullneti, pozitiviteti, shpirti, këto janë ato që më përkrajnë dhe më përmbajnë dhe vazhdoj. Mamo tuj edhe gruja. Edhe gruja, po. Se të shkoj shpi. Jo, se mbi gjitha dhe me të pa marë parasysh, me nervoz dhe pa nervoz, na në shpi për shkojmë. Po, shpi, definitiv. Ata, edhe kur dalim për shpis, dalim ndërshta me ndërjene me pozitivitet, falë dhe me të familjes, shnoshe, kemi falë gjithë njerëzve. Po, ajo është mbështetja ma kresë. Ma e forta. Mamu, pa shnetën dhe këtë mirat e Zotit, unë pa ta knacin edhe nderin që të pa ta sonte edhe ishim bashkë të emisionin Një kafe me labin, e di që kanë qenë shumë shikues sonte bashkë me neve, dhe një falendrim për bukurën që i ki jep këti vendi, nuk për thëmë këti shteti, sepse nuk ki jep për gjithë shqiptarinë, sepse ki jep për të tovën tënde, ki jep për Macedoninë e Veriut për gjithësi, ki jep për Kosovën, ki jep për Shqipninë, ki jep për Macedoninë, për Malin e Zi, por mos me haru për Shevën me Medvegjën Bojanosit, sepse edhe ata kanë qenë pjesë e pandashme e rrugtimit tënë, por mbi gjitha, sa e bukur është kur ki jep për diasporën shqiptare. Unë e ta darta, diasporën shqiptare, sa kondin e keni martu, o, zëtë i madhe. Por gjithë popullin e përshëndet nga zemra për mbështetjen, për përkrajen, për stimulimin që na kanë dhonë, me vullnet që na të arrim këtu ku jemi. Ma më të pata klasit. I falenderoj nga zemra, por ti të falenderoj nga zemra për këto momente të bukura që me dhe për koncertin, për jetën për gjithësi, për muzikën e Mahmut Feratit për gjithësi, por edhe për mbështetjen që ma ke dhonë gjatë rrugtimit tim në emisionet tua të mrekullueshme. Unë jam e fatë që të kam pjesë time. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. E di që bashkë me Mahmut Feratin, bashkë me Lumin edhe Taulandin, e përmbyllim këtë natë këtu, uroj edhe besoj që diçka të bukur kemi shkput prej jetës, e di që me Mahmutin jo vetëm këto 1 orë gjys, po edhe ndoshta 10 orë gjys kemi qëka të flasim, kemi qëka të palosim, për shkak se nuk është pak 5 dekada, dhe me thonë 50 vite të karierës ti, të shpalosim renda 1 orë gjysve. Na kam betë shumë qëka, por si të qëtjetë emisionin Një kafe me labin, ka me vazhdu, Mahmuti ka me pas një gjatësi të madhe, kemi me ndarë ndështë edhe vite të tjera, të bukrën, të mirën, gjithë shkapin bashkë në studion emisionin Një kafe me labin. Kështu që, jam me fatë falenderus, Prishtina Tiketit, Aria Petrolit, Pavin Kafes, Valonës, Telako Dental, Prime Travel, Radio Televizionit 21, gjithë ekipit mrekullueshëm, me Mahmut Feratin, bashkë me zanin e ti, bashkë me kangën e ti, që gjitha shumica e kangëve janë edhe sot arkive këti shteti, unë thëmë
Ju përshëndes, ju falenderoj, shihemi javën tjetër me emisionin Një Kafe me Lavin. Isha I mërzitur, nuk e di se sa, dikush emrin ton, pran me je tha, zemra që këldekun, se di si unë gjallë, në fytyren tënde, shikova me marë, në dy sytë e tu, takova dy lorë, askush si kur zemra, vërtetën se torë, me që më shikove, njësoj si dikur, si me dash me më thonë, nuk më marru Loti, faqera, se pa dashjem ishim dam, o të mos kishte dashurim, zemra dhimbjes kishim dim. Loti, faqera, se pa dashjem ishim dam, o të mos kishte dashurim, zemra dhimbjes kishim dim. Loti, faqera, se pa dashjem ishim dam, o të mos kishte dashurim, o zemra dhimbjes kishim dim. Ju lumë, falenderit shumë.